Bindjen teme me a kupton me atë me mendimet e mia. Ka gjë për ty moderator, ti thjesht vetëm moderator të kesh gjithë jetën. Qa menimi ke, a ke që të marrë nga Europa? Direkt më avion marrë, si princesh. A ke pa, a ke pa se bëj imitim, "Mama, ti bëj lata, mama, por favore." A ke pa? A ti djalin e Suadës, se njeh Suadën. A i re në TikTok ti, ha? U, a je në Europë më Ferizajti, tash se më gjova mirë. Në Evropë për momentin. A në Europë je ti, ha? Ua, qa fati, më dhe ma ka bo Zoti rris. Në që veni je? Që nga Zvicër, kjo, atje ku të më shku unë. Ja pra çuna, si po të shihni, ja kupton, jemi këtu, a kupton. Jemi me çunat vërdall, do në më kjo është i Vilipojës, ja njihni. Ky është i Kosovës, ky i Kosovës janë vëllezër të dy bashkë. Kanë një kompani të fuqishme në më ka bo Zoti rris. Prizrenit, ten Prizrenit, a kupton, nëse doni në punë, një gjë me punu, kontaktoni edhe ky tjetri, po ky s'do me dal. Ky është firak. Normal se pa firak s'rrim në kudo që të shkojmë. Unë jam unë, e dini vetë, ju nënë mund, na ka bo Zoti rris. Jemi kjo pizzeria më e fuqishme italiane. Ja, a kanë në Zvicër të një loçka? Shumë, po është mirë buka, kënaqur si ju e faleminderit që lujte me mua. Shimi prapë. Po, as mos e vetë mendjen s'bëhet fjalë, normal, respekte për ty. Të Zoti. A di me dala po dalon? Nëse po dalë. Hajde, shumë e mirë jetë, të Zoti. Shumë kinge kanë. Nana e motë me pasi të ta ka bo Zoti rris. A di me dalë shpirt? Po, a mos shumë po qas. Ha? Hajde të. Ha se po dalon. Mama, ti voj lata, mama. Hajde, mirë pafsh. Edhe je pra njerëz. Jemi pra, kupton tani për momentin, jemi mes Budapestit, në në motor. Vetëm hyrja ishte 50 euro për rob. Po gati se sa shkon e angmja. Ashtu lokali më i mirë, hajde këtu tjere. Pronari, legeni. Qa gojmë? Për sa ashtu boj porosi varikarsi, që një. Për këtë motë ta shkruaj italianë, ta shkruaj i zoti, ku diun çka kojnë aty. Shiqa restoranti jam, por këna ke vipat poshtë, ali se jashtë sipër plot. Na rrim këtu ke vipat, a kupton. Si ja motë më fajnë të varikar, që pizzerie bosh. Shi si vin pizza, shive, shive, shive si si, shive si vjen. Shive. Na ka bo Zoti rris në me mua. Shi si vjen pizza. What is that? Qa thot vjen? Po qa italian që të qenë indian? Ja, ke. Ja, erdhi. Akademia për inshallah. Ah, for him? Bjerë mua, mos është demër. Jo, është viq. Për të motë. Margarita? Yes, Margherita for you, white, beef, okay, thank you. Ha, ma ka bo Zoti rris. Akademia Bianca. Is for Bianca? Për inshallah. Is for me. Pizzeri, pizzeri italian s'donin indian. Thank you. And the other one, huh? You are from you India? Filipin, Filipina, good respect për Filipin, e keni bu shumë pillin. Respekt. No, na ka bo Zoti rris. Rëp të modët ma pizza vari gojnë, çdo s'kisha po në. Jo, ja pizza mirë. I ke bari se na duke. Pse sa kjo? Ah, no, no, pizza. E, For the right e. man. People Albania like Philippines. You from Philippines? No, I from Vietnam. Ah, Vietnam. Yeah, good Vietnam. We like Vietnam. Everybody. I love Sky. I love that yeah. Yeah. Shqip në Ukrainë të nënë I motë. can pretty much. Në Ukrainë, ne. Mama, Ne, po ashtu. mama, i bëj pizza mama për favor. E, po shqip në i pillë mirë, si duk shumë, ne. Belin në ngusht, byllën me hark. E, po shqip shqip se në gur, qyrën e bukur. Pizza burra, si pizza s'ka po fort. Si janë mira? Jo, kjo është me mish viqi. Mish viqi? Po. Exact, më valla. burra. A është e mirë. A do ta provosh? Jo. Po çdo. Sa nuk ka që ki bara. Hajt, hajt. Rukola. Ah. Ta pyeta asha ani mishin në thellë, po të si mish të thellë. Jo, nuk. Na ka bo Zoti rris. Mama, di bëj lata, mama. Mama, për favor, di bëj Coca-Cola. Rap të motrët. Ka me kalu që i fëmija soatës në depresion me gjithë soatën. S'di qa rrotli, po ku ti unë karin pjellë mërë plak, ku kam hongër pizza, unë kam gjithë gjithë kohën në burg. Tallni karën, jo, no, në mu. Unë porosita dje i pizë për 15 veta, ku më erdhi. Të kryre drave mos me thonë sa gjysha ta valinë. Po e po. A kam bo? Kur i thëm vetë i, na bërë si të pi. Në anë e motë me slav, zoti pa njerëz mirë, ishte kam. Do me majtë qik fjalim, a kupton, me që jeni qik njerëz, no? Ma slav, zoti pa shok mirë, pa njerëz mirë, gjithmonë njeriu kur vun, dikur, a kupton, mund të jetë një gjë e mirë, mund të ketë, a kupton, vetëm aventura, gjëra të bukura, na e ka bërë zoti rrist. I përshëndesim tavolinën, a kupton, përshëndesim në krye të venit vetën tim. Përshëndesim krahun e majtë Fierakun, respekte për Fierak, i dum shumë, apo janë çuna të mirë. Përshëndesim me këtë në krah të djathtë, është nga Velipoja, Shkodran i dum fort kena kalu bukur. Gjithashtu është shqiptarët e Kosovës, i kena dy për Prizreni, janë të dy vëllezër, kanë një kompani të fuqishme, kanë 15 punëtorë. Më kanë dhënë nënë më atë po në rëptë më dhe t'japim 2000 euro në muj vetëm rriktat. Vetëm të shohim. Vetëm duhet po. Kurse ky tjetri ka një kompani më të fuqishme, ky tha ti të rrish vetëm në makinë gjithë ditën 45. Ka atë Amagen që erdhi shpar, se e pat, mos bëre se pat. A kupton, qose më të rrejtë rëmë pidh rrencit. Na e ka bo zoti rrez nonën more. Shpërndani e çik dajve. Ko ta bë zoti rrez, ta bë nonën more. Po që s'më piket telefonit, di se s'kam bateri, ro. Kur të vinë të mira, të vinë për heri. Ashtë restoranti më i mirë, pizzeria më e mirë. Na e ka bë zoti rrizur. E jo. Rëpshi veç atë ukraincën ta shisë sonte, nënë më. Nënë më dhe thuj se të dish, a, sa i bukur, a thuj, është njëri më i famshëm në gjithë republikat e botës. Kjo është ka marrë veç të gjithë Ukrainë të burta. Vetëm e Ukrainë ka marrë ata. Sa të dush të jap nënë më. E dush. E ja, ama men ato ukrainë. Ama me ato ukraincën, atë bjondën që ka pas futur në live. Si që aja ma gjera, ti bëj llap në bë. Pam, pam, pam. Respekte, ju se doni me më pa mirë, ju rujtë zoti familjen. Ju se doni me më pa keq, ju sha motrën. Amin o Zot. Boni njerëz mirë, shiva, a kupton, që na presin, a kupton shqiptar, kudo që janë, në Shqipëri, në anë e motrën, ndaleshin lloj mjetesh o shokë, të fuqishme, çuna me leke, me armë, me budalliqe. Edhe këtu të njëjtën gjë. Mos ja qini motrën mbjell, mos u bëni legena, o që. Thank you, grazie. Oh, që nga pranoja që këta gjyqtar, se më shes zoti. Jo është asistent jo. Na kap që ta. Nari është lart o. Na kap që ta nënë e motrës, pa lek. Sa që është mërzitë, është më që ka. Ka kop rristi. E. Yes. This is italiano, huh? Sì, Io italiano. albaneso. Ah. No part italiano, you speak English, French. Ah, English. Ah, I am number one Albania famous. Oh, really? TikTok, yes. Ah. Yes, it's my people here. You are so beautiful. I respect for you. Okay. I like girls from Italia. Ah, okay. I'm Hungarian. Yes. You are Hungarian? Yes. Qa është kjo? Nuk është italiane kjo? No Italian? I'm Italian, but I was born You mix. Hungarian. You Yes, mix up. Yes. Ah, you are good, What very about good. this one? I like you. Ah, hang këta pjellin. Sa që është mërzit të hang këta birën e pjellit, s'ma shove karën. Ka do të me shi pjell sonte ose të shi borë. Se ma... Po, pik telefonit, dje se s'kam karikim në motë, më të nesëm kam do të gja. Jo, këtu s'ndodh kjo. E, Mos e ruj. e, o, a mos... S'po që se është, sala, a bashkë që ke pizza, si bën reklamë, bro. Se pizza është mu mes Budapestit. Kush është shqiptar, më gjeni çtu poshtë, jam poshtë, jam ke VIP aton. Po se legend rrin sipër. Jo se e pizza mbrëmë, po që më të vdek mbrëmë, se ishte e pizza pill mote. Ma pizza pill mote si që ajo. Si e kishe e pizza pepa, Jo, Don Pepe. Don Pepi, ma pizza motërshime më si bleni. Ma për t'i qirë, për dhe që më ka qirë sot, ma berber pill mote, s'kisha pa Mos shkoni me mërë gjokaj. S'ka gëzim për ti, unë po bëj jetë, sa herë thotë s'ka gëzim për ti, unë të bëj jetë pa llariu. Dalim pastaj atë me 45, dalim në Nigjir, se kapim një 17 për pilla. Me Ukrainë. A tha gjë Ukrainë ja. Ka jeta e sa do, dhe sa jeta këtu, pa dhe 10 nosa e. Van ve, o dem. Në motë me life hack. Atje shkojmë, me live hapu. A ku punon ke fabrika? Çfarë fabrike? Po në motë bëm legend i saj, më, po s'ka nevojë me punu më ajo. E majmë pllam kare, shumë pllam dorës. Do ta jap punë. Do ta jap punë ata TikTok me në hit të gjithë. Dina janë gjithë. Him të fill fal. Çan TikTok? Çan ishte Budapest, po unë jetë. Më fut në TikTok më tanë live, ha? Jo, marr live, fol me to, shkruaj direkt. Ah, o vlla, foli ti shkruaj tash unë, se s'di unë me fol me ta. Se i shive nanën. Parë në kushë. A jesh më pula janë edhe ti shumë mirë për punë, fol me to. Ty ta po ta puna s'ka më në jep çfarë. Ata kohë. Po më Bro. Në një fus fare në këtë moza. Po pse çfarë i bësh? Sa më vonë. Ti s'u dalë pse jo? Hajde bëni çik lek nënë mos, do kapim me Ukrainë se sonte. Po që se ngjën ajo dhe ashi live, dhe ishi motrën pjell. Jo kam premtuar se do shki në njënë live e kam për ta shi, më një men. Më një men, unë bëj çmendira, i shi motrën pjell. Po bëj bio, po bona besë kam për ta shi do e shi. Ma ka e më. Se më sëm të shi mbell. Kjo sëm të shi. Jo, po që nga shumë pisë mirë për na frellë, po. Ardhën, edhe marrë pak. Shive modën së hallet jo shumë, shia arëm në shive, në zonë të mishit. Sa pas ke qenë, bu. Kam qalyp se se menaxher. Bam bam bam. Kam qalyp se se menaxher, se qenë nga mirë. Lypja qira. Që di sa lek fare. Na the kare. Lypja fare. He, Më jetë me në Budapest ashtu. mos më shihni mu se bëj çdo cigare, se nënë motra është lokal serioz. Është pizzeri serioze, po s'kan çfarë më bën të mu se e po si jam dikushi. Na ka bërë fillimisht. Për vit mirë të vinë për heri. E se gatuken mirë. Ah, është i mirë. E, sa di ikon në shtëpi, qa kje Mirë një këtu. piç, pill, modra. Jo bëf mirë, Mirë, sa mirë. shpejt e hangër më po qe. Mirë, mirë. Mirë për zotin. No. Shumë për mua, e. Për mas vaja, po Shumë është për mua. Mirë. ças me çet. Faleminderit, ju zoti. Unë të e mbylla. Më freu po, më freu. Shkon për pjetë, ose shkon prej kopa. Si si rrirë, të mo, në lokale si jam mo. E, se kena pas një të hangër buke qofte. E, asa kena kujt mjetë. Ja, si me gajta. Jo, të mo dhe kërë kujtë sa kam bujtë s'më besohet se jam të bë që tjetë luksi. Nuk më besohet se ma ka bë sot i rrisk. Të bë këtë jetë qjefi. Hip me i makinë, zbrit me i makinë. Ja isha në fugon, pasaj hypa në udhë, na utin Benz. Ai si jam mo. E, Kur do zoti doner, kur ta bë zoti rrisk ta ban. Edhe Ja, ky jeri, lek. jeri pronari, jeri pronari. Hajde këtu ti, o. Karo. Gjallë artist jetër zotë aty. Sa se the je në astir. Ku është astir si shive modën? Ama di boj lata. Ai pa ti thënë për sa të bjondë dhe bjerë, po shapiri ishin një bjondë si bë. Me rëp shtëpi, unë kisha shi modën, kisha mbledh kanoqe. Qa s'kisha bo gjonat më varikon, kisha bo vetëm atë ta kisha pas në jetën time. Ajo mos punoje këtu. Na dha si prej e barku, mos i ka jep test. Sa dalin për këto, e është një pizzeri, pill, modra, da për Një pizzeri italiane që gjithë modra. Po më pik telefonin të gjithës, s'kam bateri. Edhe e, kush do në një reklam, një iPhone 17, ju bëjnë reklam. Se ti të mbaron bateria shpejt. bre. Rëp të e modët, as si lekë se kam marrë nga reklamat për këtë bërqet. Vetëm fare se u kam bërë njerëzve. Është ta gjë. Ma mirë. Ta thë zotin të mirë. Ma mirë, se të bësh servil, bësh legend vaj kaj. Ti i ke dhe fytyra. Ty e pronoj. Rin këtë ishmeri më shërby mu, si tash jam famoz. Ah, e. Futja. Në në Elbasan, po. Një ai, një ti, O, s'du, s'u në se hongër e dalla. provoj është e mirë, e. Mirë, jo, jo, Në mirë që për na frëm, na frëm. Do. Në frurë për mu. Mirë, po. A, va. Po për zotin është. Na Mirë, frëm, po, në mirë. më. Faleminderit shumë, rrit zoti, respekt. Jam tash i orë të Është e mirë përtypur për për të zotin. s'po kalem poshtë. Mama. Io ti vuoi Coca-Cola, mamma. Io ti vuoi pizza, per favore, mamma. Se jam si jeta se sono da kalën depresion. Ke, që t'ja video në live atë, që t'ja video, atë po ta bllokon. Qa video? Atë që e baj show. Jo, e bllokon. Fajnë. E bllokon ata më shoku. Ashe e video ku ka pas dalë Suada. Lakoris, e futi karin mrena në pjell. Kar artificial i thash pa mi, e ki fut mrena, mrena ka fut e për zotin. Se kishe barkun e madh, shija rëp sot duke. Rume, ja. Sot e madh kohë mu se s'më kapi. Oh, sa kam hangër. Nuk më kapi në të asaj mu, ja. O, rëp të më hodhë. E mu fjere. O, sa kena hangër rëp të më hodhë. Faleminderit shumë ju që thoni të bëf mirë. Hamër, po se si bam gja fëmijës asaj, po se s'kam gja me djalin e Suadës, po thjesht është gallat, a kupton e burë. Mama, ti vuoi latta, ti vuoi cioccolata, mamma. Mamma, per favore, io piccolino ti vuoi latta, mamma. Qa e kena boshe. Po ku e nxjerra djalin e vet. A është ai djali vet në për shtëpi kështu edhe kur del i zoni im, mama, ti vuoi la unë të qesh me latta. E kam ba i godas sa. E, pas ka ardhë për shërop dhe. Pse s'qon në bërë si ke ardhë një gjo. E po, qa lokal, qa pizzeri italiane, tu italian që nga këtë që nga kinez, filipinas. Që jam mo. Me rëp shtëpi, a? Rrogë ulë. Pa, ua, mojnë 10 herë në ditë unë ato. Atë ma gjithë se të organizë së rëp të motra. Po, shkoj. Ja, rëp të motra, vdisha me shi pjellë, rëp të motra. Kam 4 ditë pa shi, rë. Po më duket vetë se kam gjithë jetën pa shi pjellë. Që na thot fëmija, po ç'a ti bëjmë? Oj, suat, oj, kur. Me i ka që na asaj për kalamajt e vet. Ajo ngeli Dubai. Po, bre, ka puna. Tani, do hapi GoFund me që jeni këtu. Do hapi GoFund se më duhen ca lekë, e. Po patët mundësi më na ndihmu, faleminderit. Po s'patët mundësi, prap faleminderit. Po, na, ta, po, po, po. Më duhen me arrit objektivin e 20.000 euro. Po gjithë e kanë hap GoFund, vetëm unë s'kam hap. Djali me i njofshëm thotë se sa suata, po normale, mama, ndihmoj nata mama. Shika goca, kjo si ishe me syzy, ishe ala me të femnë kjo ore. Kjo kosovarja. Nane e motra, ishte kinga ku jeqi syzet. Yll dritë botë ishte. Mja bo syt aperim, a kupton e sa e mirë del. Rëp të motrat. A? Rëp të motrat ishe kinga më vdekshëm, rëp të jeqi syzet, sa fytyrë të bukur, sa sysh. Ja qova ti rasimit, mos e hapi legeni. Ta shpërlash ai herë për respekt. Ha? Jo që nga vale kanë Do kemi me mu legeni. Uf, disha no. Më shumë. A me ku jeni më i transvestite, qa bone? Qysh je? Je me Fytyrë shpirt të qiqë, familje. Je me se ma një shqip, jo sa me qiqë. Je ik si qiva, rë. Ik se ta qiva një e familjes. I hape gojën të si Hape gojën ta bësh shurën gojë. Ik se ta qiva. Ik se ta qiva. Po bash kemi. A je mirë? Si ke shkuar? Si Po ke je, dashur? rëp, shpirt, faleminderit, s'kam dish marrë mu qef në modë, pas kam që marrë në Angli. Po lërë. Kam dish marrë me ta bëj reklam. Hajde na bën reklam, o mërzit. Rëp, të më po erdhën në Angli du mu qef këtyre, pse kam marrë vesh se qef mirë. Pak ai në Angli. Okej. E unë jam në Budapest, Allah. Prit zotë, si ke dashur, shobi. Faleminderit, trujt Zoti. Ha, t'ja fos një porë si mos erdhëm. Hani, trujt Zoti, pa, trujt Zoti, përshëndes vëlla. Respekte për ty. Ha. Ha? Ne ka bo Zoti rës, që merë që ky mrapa, që do më dalim live më duket. Ama më fik për batari, rë. S'kam batari në. Kam më fik për batari rë të shtëpisë, para se të fiket, po bukuri. Gjele të më gjyt lule, faleminderit. Qa thot kjo kinezçe? Ah. E ta fikër për mos, më kam marrë bataria, të hy pastaj çuna. A kupton? Sa ta kari bëj batari, këtë kari kus, qa dreqin është, leshi. Ju rujti madhi Zot respekt, kush na gojnë në rrugë karin, ju rujti Zoti familjen. A shnetin.